Sigurisht që 2 vite luftë kanë një impact të jashtëzakonshëm ekonomik, veçanërisht kur në to përfshihen 2 prej ekonomive më të mëdha botërore, veçanërisht për nga ana e resurseve dhe burimeve natyrore të cilat ato zotrojnë, por edhe për industri të veçanta në të cilat ato ka qenë të specializuar dhe në një pikë furnizonin edhe gjysmën e globit me produkte të tilla. Por fillimisht përpara se të flasim në detaje se si ka qenë impakti, fillimisht bëjmë një përmbledhje të 2 viteve luftë në Ukrainë. Më 24 shkurt 2022, presidenti rus Vladimir Putin filloi një operacion special në shkallë të gjerë në Ukrainë, fjalë që shërbyen për të fshehur qëllimin për të pushtuar një vend që deri tani ka qenë subjekti një sulmi që ka krijuar të paktën 4 milion persona të zhvendosur, 8 milion refugjat, vdekjen e më shumë se 10.000 civilve dhe afërsisht 200.000 ushtarve, 120.000 prej të cilve janë rus dhe 70.000 ukrainas. Një luftë që prishi jetën e miliona njerëzve, çoi në mobilizimin e rezervistëve dhe nuk kurseu infrastrukturën, spitalet dhe shkollat. Një shkatrim total, një konflikt që duket larg përfundimit, siç e imagjinonte Putin. Presidenti rus kishte folur për objektivin e denazifikimit dhe çmilitarizimit të Ukrainës, një vend që kishte zgjedhur si president një ish komedian, Volodymyr Zelensky, një figurë shkëputjes totale me një të kaluar të mbushur me qeveritë afër Moskës. Objektivi kryesor i Rusisë ishte në realitet çlirimi i Donbasit dhe aneksimi i rajoneve që Putin i konsideron të pushtuara ilegalisht nga qeveria e Kievit. Megjithatë, planet e presidentit rus u shkatruan nga rezistenca ukrainase edhe reagimi i bashkuar i Perëndimit, pas një avancimi të vazhdueshëm të tankeve ruse në javët e para, kur artileria e Moskës mbërriti për të kërcënuar kryeqytetin Kiev. 2 vjet pas fillimit të sulmit, vetëm një pjesë e vogël e territorit Ukrainas, rreth 20% përfundoi nën kontrollin rus. Duhet nënvizuar se Moska kishte pushtuar tashmë 6.45% të tokës ukrainase në vitin 2014 me aneksimin e Krimes, Donetskut dhe Luganskut. Aktualisht kontrolli rus është shtrirë në territoret lindore të Ukrainës, përgjatë një fronti lufte prej rreth 1000 kilometrash. Këtu betejë vazhdon dhe përpjekjet ruse për përparim tani janë fokusuar në Robotine, Avdika dhe Bakhmut. Përparimi rus nga lindja e vendos fokusin e konfliktit në këtë pjesë të territorit, ku megjithatë ushtria ukrainase ka rezistuar dhe muajt e fundit ka kundërshtulmuar, duke detyruar rusët të tërhiqen. Pas një rrethimi që zgjati me muaj, ushtria ukrainase braktisi mbrojtjen e Avdivka, një qendër strategjike në lindje që rusët e kanë sulmuar që nga tetori i kaluar. Rëndësia e Avdivka është e lidhur me prodhimin e shumyrit, një burim jetik për të mbajtur rezistencën ukrainase në një zonë që tashmë ishte nën sulm në vitin 2014. Ushtria Kievit gjithashtu rifitoi terren në zonat afër qytetit verën e kaluar. Megjithatë, analizat e përgatitura nga Instituti për Studimin e Luftës flasin për kontrollin rus të konsoliduar tashmë në qytet dhe rrethinat e tij. Përparimi i ngadalshëm rus në muajt e fundit ka prekur gjithashtu Ukrainën jugore, pranë fshatrave Robotine Verbov në rajonin e Zaporizhivja, një zonë që përfundoi në qendër të vëmendjes gjatë vitit të parë të konfliktit, ku shkëmbimet e artilerisë vunë në rrezik sigurinë e një centrali bërthamor. 2 vjet pas fillimit të pushtimit rus, përveç mijëra kilometrave front në lindje të vendit, deti i zi është teatri për plasjeve mes dy ushtrive. Zelenski kohët e fundit njoftoi shkatrimin e anijes amfibe Cesar Kunikov, pikërisht në ujrat jashtë Gadishullit të diskutueshëm. Kremlini nuk e konfirmoi, por deklaroi shkatrimin e 6 dronëve në Nujor, Ukrainas. Lufta midis Ukrainës dhe Rusisë aktualisht duhet të jetë një konflikt larg perëndimit. Mijëra kilometrat e frontit, luftimet në detin e zi, përbëjnë vatra lufte të destinuara të mbeten të ndezura. Pas pandemis, lufta në Ukrainë është cilësuar dhe është vendosur në çdo raport për nga impakti ekonomik që ka pasur në ekonominë globale. Do të shohim tani grafikisht të fushat dhe sektorët të cilët i kemi prekur edhe i kemi ndjerë me rritje çmimesh, duke nisur nga ushqimet dhe dritrat dhe veçanërisht i cila më pas pati një ndikim të gjithë bujësia me rritje çmimesh globale. Te gazi dhe nafta, e cila më pas pati një ndikim edhe tek energjia elektrike. Këtu flasim veçanërisht pas sanksioneve të vendosura ndaj Rusisë. Në fushën e komoditeteve ku metalet kanë një peshë të rëndësishme dhe ku Rusia është një ndër eksportuesit kryesor në botë, ndërkohë të tërheqja e kompanive ndërkombëtare nga Rusia është një efekt i brendshëm në atë vend, por shumë kompani të mëdha janë detyruar të lënë planet biznesi prej miliarda dollarësh në Rusi për t'i braktisur ato për qenë compliant me kërkesat e perëndimit, dhe nga ana tjetër ato të cilat kanë vendosur që ta mbanin atë aktivitetin e tyre nëse takonin një shteti jo miqësor me Rusin në shumë
raste janë konfiskuar edhe nga Rusia. Ndërkohë që hapësira ajrore në Rusi dhe turizmi ka pasur sigurisht ndikim, me rusët të cilët nuk kanë pasur mundësi të lëvizin lirshëm për gjithë botën, do ta bëjnë atë përmes korridoreve të reja ajrore, duke ndikuar edhe tek vendet të cilat shkojnë edhe bëjnë pushime, ndërkohë që sektori vetëm i cili ka par higher nga e gjithë kjo histori, ka qenë ai i prodhimit të armëve. Tërgjina, nga të gjitha sektor që listojmë, kush mendon se ka qenë ai që ka dhënë impaktin realisht më të fortë dhe që i e kemi ndjerë më shumë? Mendoj që energjia, ushqimet dhe karburantet kanë patur impaktin më të madh, duke qenë se Ukraina dhe Rusia janë furnizuesit kryesor, sidomos në ushqime, por jo vetëm, patjetër që kjo ka ndikuar tregjet europiane, por gjithashtu ka ndikuar dhe konsumatorin dhe çmimet, ne patjetër jemi të vetëdijshëm që inflacioni arriti kulmin në vitin 2022, akoma vazhdon të jetë i lartë edhe në vitin 2024, referuar shifrave të Instat, gjithashtu dhe në vitin 2023, pra edhe pse po bën një rënje, rënja shumë e ngadalt krahasuar me vendet e tjera të Europës, pra është parë se si ka qenë ndikimi i luftës. Të gjitha këto pika pra që ju përmendët, impakti ekonomik i luftës në Ukrainë, janë edhe pika të cilat janë marrë, janë vendosur sanksione ndaj Rusisë nga vendet e tjera, ku këtu fusim patjetër edhe Shqipërinë. Ku ka vendosur sanksionet e saj sidomos në transport, siç ju e përmendët, në energjetik apo edhe në pra kalimin e mallrave, patjetër që këto kanë ndikuar dhe tregohet edhe impakti ekonomik që ka patur sidomos ndaj Rusisë, pra në sanksionet që janë vendosur vetëm ndaj Shqipërisë, por gjithashtu edhe ndaj sanksioneve në vendet e tjera të Europës, të cilët dhe Shqipëria patjetër i kam mbështetur. Pra, impakti ekonomik i luftës në Ukrainë është dhe në Rusi, pra e këtij konflikti është parë dhe e kemi ndjerë edhe ne si Shqipëri, patjetër sepse ka tregjet europiane janë ndikuar shumë nga kjo gjë. Dhe kjo patjetër që ishte e pritshme dhe prandaj çdo konflikt i mundshëm pasi arena globale nga momenti në moment mund të shpërthej, sepse asgjë nuk është e sigurt, patjetër që çdo konflikt i tillë e ndikon ekonominë përveç rendit politik dhe juridik që unë përmenda përpara. Patjetër që janë parë ndikimet. Kryesisht pra këto janë ato pika që janë vendosur dhe sanksionat. Sigurisht që të gjitha këto janë bërë ndoshta furnizuesit kryesor të asaj krize çmimesh që ne kemi përjetuar vitet e fundit. Edhe në rast të fundit të një konflikti, Perëndimi ka deklaruar që me Putinin në krye nuk i heqim sanksionet ndaj Rusisë. Mendon se mund të ketë një të ardhme ku këto sanksione do të hiqen dhe do të shohim lehtësim çmimesh në këto produkte? Gjatë bisedave që unë kam parë dhe gjatë ditës së sotme gjatë samitit, këto sanksione pritet në qoftë se do të ketë një ndërprerje ose një largim të luftës Ukrainë-Serbi dhe ishin ato që ka flitej dhe në personat pas kuintave jo prezent gjatë samitit. Pra, është e pritshme që sanksionet mund të kenë një minimizim ose një heqje të tyre në rast se Ukraina është e lirë nga Rusia. Pra, është gatshëm Perëndimi ta bëjë një kompromis kundrejt paqes. Ajo çka flitej sot mund të ketë një kompromis të tillë për sa i përket heqjes së sanksioneve dhe kjo gjë do vi si pasoj e minimizimit të luftës, largimit të trupave rus nga shteti Ukrainës dhe pritet që këto t'jen të vërteta dhe reale, por kjo do i mbetet kohës gjithsesi, pavarësisht se gjitha këto janë hipoteza, por pritet se si do të jetë vimësia e luftës dhe a do të jetë Putin ai që do e pranoj një kompromis të tillë, kjo mbetet një pikë pyetje ende. Dhe pa tjetër, më falë që ndërpres, pa tjetër vlen për të theksuar që Serbia është i vetmi vend i Ballkanit Perëndimor i cili nuk ka vendosur sanksione ndaj Rusisë. Megjithatë, pavarësisht se Beogradi zyrtar shpesh herë ka patur disa rezoluta në kuadër të Kombeve të Bashkuara që ka kundërshtuar pushtimin rus, megjithatë në termin e sanksioneve nuk ka vendosur, është i vetmi vend i Ballkanit Perëndimor që nuk ka vendosur sanksione. Dhe madje në ditën e sotme në samit u kërkuar që të kishte lehtësim të heqjen e sanksioneve të vendeve ndaj Rusisë. Megjithatë, fakti është që teksa konflikti nuk është më të shkallë që ka qenë 2 vite më përpara në Ukrainë. Një pjesë e këtyre mallrave ose kanë gjetur tregje të reja, duke u bërë tani më të lira. Për shembull, vendet Arabisë Saudite dhe veçanërisht Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë zënë një peshë që Rusia zinte dikur në importet e naftës, çmimet e energjisë elektrike kemi parë të stabilizuar. Megjithatë, nuk do thotë kjo që Rusia nuk vazhdon goditet apo edhe Ukraina. Kostot kanë qenë të mëdha, 201
11 miliard dolar vlerësohet që të këtë kushtuar minimalisht operacioni special ushtarak, është ky termi që Rusia përdor për pushtimin e saj të Ukrainës, ndërkohë që Ukraina grumbullon një fatur nga ana e kundërt atë të dëmeve dhe nevojat për ndërtim shkojnë në gjysëm trilioni dolar. Por, duke u rikthyer tek pjesa e Shqipërisë, shohim peshën e tregtisë që ka pasur Rusia dhe Ukraina. Gjorgji i përmendë në pjesën e dytë që tradicionalisht kemi qenë më lart, tani duket sikur po ndryshon, por shohim edhe një kryqëzim nga ana tjetër, Ukraina që po merr gjithmonë më shumë peshë. Patjetër që ky konflikt ndikoi edhe tortën e importeve në Shqipëri, edhe pati një ripozicionim të Ukrainës dhe Rusisë. Gjithmonë Ukraina në peshën e importeve ka qenë më lart se Ukraina ndaj totalit. Ndërkohë, së fundmi, nëse marrim konsiderat sidomos vitin 2023, me që e kemi të kompletuar tani më nga shifrat e Institutit Statistikave, shohim që gati është barazuar pesha e importit të secilit vend kundrejt totalit të Shqipërisë. Ndërkohë, unë e theksova edhe më parë që Ukraina ka patur një luhatje të lehtë. Nuk mund të flasim për shifra kolosale, pra për një rritje kolosale, por ka patur luhatje të lehtë. Nëse në vitin 2021 ishte në 3.7 miliard lekësh importe, pra mes Ukrainës edhe Shqipërisë, në vitin 2023 ka rritur gati në 4.3 miliard lek kjo shifër. Pra, shohim që është rritur në peshë. Ndërkohë, Rusia ka patur një rënje drastike. Nga viti 2022, krahasuar me vitin 2021, gati u përgjysmua, sepse pesha në vitin 2021 ishte në 1.9%, pra pesha importeve. Ndërkohë, në vitin 2022 u përgjysmua, tani më pesha në vitin 2023 llogaritet në vetëm 0.5%. Pra, pak a shumë ajsa është pesha e Ukrainës në importe. Ndoshta kjo është shkak të embargos, sankcioneve dhe pozicionimi Shqipërisë pra në krah të Ukrainës, jo vetëm politikisht, por gjithashtu edhe ekonomikisht. Pra shohim që ka një mbështetje dhe ka një rritje të lehtë të Ukrainës që unë e theksova edhe përpara, mendoj që kjo është një tregues, është një trend që këto marrëdhënie mund të forcohen edhe në të ardhmen. Ndërkohë ne kemi listuar cilat kanë qenë grupmallrat kryesore përpara nisjes së konfliktit që importonim si nga Ukraina ashtu edhe nga Rusia. Shohim çelikun, vajrat bimore, drithrat veçanërisht, nafta dhe gazi, pleruesit, Mila, kush mendon se ndër këto produkte që janë të listuara, realisht mund të jetë ndjerë më shumë mungesa e tij apo detyrimi për gjetur tregje të reja në Shqipëri? Ne kemi parë që karburanti pati një ndikim dhe një impakt shumë të madh te ne, sepse është zinxhiri, halka e parë e zinxhirit që nëse ne do shohim rritjet e çmimeve në një X subjekt apo në subjekte të ndryshme, thonë e po është rritur nafta, është rritur karburanti. Kjo ka qenë dhe një impakt, ka qenë dhe ndikim kryesor që më pas vijoi me hallkat e tjera të zinxhirit të rritjeve të çmimeve ushqimore e më gjerë. Kjo gjë pati një ndjeshmëri shumë të lartë dhe në opinionin publik, sa ne patëm dhe protesta për sa i përket rritjes së çmimit të karburantit apo çmimit të naftës dhe karburanteve të tjerë. Ndaj mendoj që karburanti ka atë impaktin e parë, siç edhe përmenda që është hallka e parë ose arsyeja e parë që kanë vijuar rritja e çmimeve zinxhir. Po ndërkohë sa i takon pjesës së drithrave, gruri dhe mielli. Gjithashtu dhe drithrat, dhe gruri dhe mielli kanë qenë sepse ne kemi një varësi për sa i përket Rusisë, Ukrainës, për sa i përket importit të drithrave dhe kjo gjë u reflektua dhe në rritjen e çmimeve që pati buka, që pati mielli dhe nën produktet e tjera. Natyrisht, atëre numëronin madje edhe anijet që vinin për të shkarkuar me grur, origjinën se nga vinin, ka që ndjesh në bëhe dhe në opinionin mediatik. Se Shqipëria është një vend më shumë importues se sa eksportues, dhe veçiti tregtar është goxha i lartë. Por gjithsesi sot Rusia vazhdon që qëndroi, besoi në importet e dritrave, varësisht jo zyrtarisht, por përmes Serbisë, me të cilën mban linjë të hapura tregtare dhe është kthyer në një rieksportues në rajon. Por shumë interesant ishte edhe fakti i vajt ullirit që pashtu, i vajt lule diellit i cili pashtu për shkak të peshës që zënë ekonominë e Ukrainës, dha një ndikim të madh edhe në Shqipëri. Sot jemi në kushte që po detyrohemi që të rrisim më shumë importet e vajt lule diellit për shkak se nga ana tjetër na është trajtuar vaji ullirit. Një insert i cili flet pikërisht për këtë mall i cilin të cilin e importonim gjerësisht si nga Ukraina ashtu edhe nga Rusia. V
Vaj i lule djelit vion të kjesë sërish prani të lartë në konsumin e familjeve shqiptare, pavarësisht luhatjeve me çmimin e shitjes. Si pas të dhënave zyrtare nga drejturia e përgjithshme e doganave të siguruara nga SKANTV, në vitin 2023, pavarësisht se në treg kishte sasi të lartë të vaj të ullirit, i cili arriti të tregtohej mesatarisht në 500 lek për liter, importi i vaj të lule djelit është rritur. Konkretisht në 2023 janë importuar 23.3 mijë ton vaj lule dielli, nga 22.4 mijë ton të importuara në 2022, duke shënuar një rritje me afro 4%. Në vitin 2022 vaj lule dielli u konsiderua si produkt luksi për shkak të luftës në Ukrainë, ku bllokua transporti dhe përrjedhoi çmimi i shitjes në treg arriti deri në 370 lek për liter. Megjithatë, as kjo rritje drastike nuk e ndali konsumin. Ukraina është furnizuesi kryesor i vajit të lule diellit, ndërsa në 2022 u bë edhe një marrëveshje midis Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për ta marrë këtë produkt nga ky shtet. Aktualisht çmimi i vajit të lule diellit në markete varion nga 150 deri në 200 lek për liter, që krahasuar me vitin 2022 rezulton të ketë një rënje drastike me më shumë se 46%. Ndërkohë, nesër kemi një tjetër summit, atë që mbledh vendet e Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian. Djamila, çfarë presim që të shohim nesër nga agenda e planifikuar? Dy ditët e fundit të shkurtit janë shumë të ngjeshura për Shqipërinë. Bllokimi i rrugëve do vijojë edhe ditën e nesërme. Pra, për gjithë qytetarët që na ndjekin, do të kemi një bllokim, një ndalim kalimi për sa i përket në orën 12 deri në 14 në rrugën e Elbasanit, Ishesh e Shqiponja, Qafkashar Rinas dhe aeroportin Nën Tereza. Pra, këto do të jenë pikat kryesore që do të ketë një ndalim kalimi, pasi pritet që liderët e Ballkanit Perëndimor të jenë të pranishëm në samitin e radhës që do të zhvillohet nesër në Shqipëri. Atëherë, agenda do jetë deri diku si e samitit që u zhvillua sot, nga ora 9:30 deri në 9:45 do të jetë mirëseardhja nga kryeministri Rama, kjo do të zhvillohet e gjitha në Pallatin e Kongreseve. Pastaj do të jetë kryeministri Rama i cili do të bëjë fjalën, do të japi hapjen e këtij samiti, do të ketë fjalën e tij të hapjes së këtij samiti. Paneli parë, cili do të zhvillohet në këtë samit, do të jetë rreth orës 10 dhe do të diskutohet hyrja e një tregu të përbashkët. Pra një nga premtimet që ishin tek plani i rritjes. Po, kjo është një nga premtimet e planit të rritjes dhe është një nga diskutimet që u bë dhe në samitin e Londrës pak ditë më parë, ku ishte i pranishëm dhe kryeministri Rama, kryeministri i Kosovës, Albin Kurti dhe lider të tjerë të Ballkanit Perëndimor, ku fokusi ishte plani i rritjes dhe zhvillimi dhe investimi në Ballkanin Perëndimor, gjë e cila do të ketë diskutime dhe nesër, ku gjatë samitit të Londrës kryeministri Rama bëri thirrje investitorëve të huaj të investojnë në Shqipëri, sepse Shqipëria është një vend i cili ka hapësirën e duhur për të zhvilluar dhe investuar. Më pas do të ketë një pushim rreth orës 11:00. Më pas do të jetë momenti kur bëhet fotoja familjare. Po, do të jetë fotoja familjare siç u zhvillua në ditën në samitin e sotshëm. Pastaj do të jetë paneli i dytë ku këtu do të jetë fokusi më së tepërmi i diskutimit plani i rritjes që do të zhvillohet ditën e nesërme në samitin me liderët e Ballkanit Perëndimor. Më tej do të jenë konkluzionet e dhëna, çfarë është arritur, çfarë ka arritur Shqipëria, të cilat do të jepen nga kryeministri Edi Rama. Do të nënshkruhet një marrëveshje, cila ende nuk ka detaje të hollësishme se çfarë do të përmbajë kjo marrëveshje, po këtë gjë do ta ndjekim ditën e nesërme. Po, kjo do të jetë gjitha ajo çfarë do të diskutohet dhe do të vijojë agjenda e samitit të nesërm. Nuk është që ka nisur që sot kemi u zhvillua ministeriali po, për hyrjen në SEPA në le të themi tregun e përbashkët të pagesave në euro që do të ndikonte shumë edhe do të ulte kostot e pagesave në euro edhe kur shkon jashtë vendit, ndërkohë që për momentin delegacionet zyrtare do të jenë duke ngrënë darkën kam vështirë. Po. Ndërkohë tani është orari. Georgina sigurisht që flasin për planin e rritjes që tani merr një vëmendje të re, dikur kishim procesin e Berlinit, më pas tentuam me atë çfarë na thuaj bëni një treg për bashkët tuaj në rajonal, tentuam me Open Balkan, sot shohim që po merr një tjetër
vëmendje të shtuar sërish integrimi ballkan. Patjetër që këto momente, këto samite, këto mbledhje që janë bërë në Shqipëri tregojnë edhe një herë ose dëshmojnë edhe një herë angazhimin e Shqipërisë për paqe dhe stabilitet në rajon. Dhe patjetër që kjo është një gjë shumë e mirë. Dhe duke sikur Shqipëria së fundmi është kthyer në një qendër diplomacie, pra, dhe kjo patjetër që për zërin e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare është diçka pozitive. Po ashtu samiti i sotëm, por edhe do të ndodhi që do të zhvillohet nesër, patjetër që rikonfirmon edhe një herë qasjen e Shqipërisë ndaj Ukrainës. Kështu që mendoj që të gjitha këto janë tregues pozitiv për Shqipërinë dhe për zhvillimet rajonale. Ndërkohë kam dëshirë që në fund të kësaj mbrëmje të lëqet në ishtë një material të zgjeruar, të publikuar edhe të përduar nga redaksia jonë, i cili flet pikërisht për ecurinë e integrimit e Europian të vendit ton nga Berlini drejtë Bruxellit. Nërko, Djamila, Gjorgjina, falenderoj shumë që ishte dhe mua në Insider. Falenderit ju. Mish, natë e mirë, ndjekim materialin. Që pas viteve 90, vendet e Ballkanit perëndimoru përpoqën të kapnin trenin që të çonte në Europë, por ky rrugëtim po zgjat pafundësisht. Disa nisma janë ndërmarrë për këtë qëllim, dhe të tjera po publikohen edhe sot, në fillim të vitit 2024. Kancelaria Gjermane Angela Merkel priti në Berlin në 28 gusht 2014 një konferencë të nivelit të lartë mbi Ballkanin perëndimor, ku shpalli vizionin e saj për këto vende. Të gjitha shtetet në Ballkanin Perëndimor duhet të kenë mundësi të antarësohen në Bashkimin Evropian nëse përmbushin kërkesat e antarësimit. Në terma të përgjithshme, procesi Berlinit ishte një nismë politike shumë palshe midis vendeve të Ballkanit Perëndimor, me një kohë zgjatje deri në vitin 2018, edhe pse disa angazhime politike shkuan për teja fatit kohor të dakordsuar. Gjatë kësaj kohe, vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të çonin përpara përpjekjet e tyre reformuese drejt një demokracie të vërtetë dhe ekonomie tregu funksionale, të përfundonin procesin e pajtimit dhe të përmirësonin bashkëpunimin ekonomik rajonal si bazë për një rritje të qëndrueshme dhe mirëqenie. Krerët e Ballkanit Perëndimor perceptuan pozitivisht sinjalin e fort politik të dërguar nga kancelaria Merkel, duke qenë se procesi Berlinit ofronte një mundësi të mirë për të çuar përpara procesin e integrimit, si në nivelin rajonal dhe NATO evropian. Ky proces nuk zvendëson procesin e antarësimit në BE, pasi është konceptuar si një instrument përforcues në shërbim të perspektivës së antarësimit në Bashkimin Evropian dhe të lidhjeve ekonomike dhe politike midis vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ndërkohë, strategjia e zgjerimit e Komisionit Evropian e tetorit 2014 është dokumenti parë i identifikuar që ju referua këtij procesi. Ajo theksonte se procesi Berlinit mund të jetë i dobishëm për nxitjen e reformave dhe dakordësim për prioritetet reale të investimeve kryesore të ndërlidhjes. Ai mund të veproj gjithashtu si një lev në zgjidhjen e çështjeve dy palshe të mbetura pezull. Procesi Berlinit theksonte ndër të tjera nevojën për të forcuar qeverisjen ekonomike në vendet e Ballkanit Perëndimor, në linjë me qasjen e re të Komisionit Evropian. Gjithashtu ai nënvizonte nevojën e vendeve të rajonit për tregje të hapura dhe rritje të investimeve të huaja direkte, ulje të deficiteve të llogarive rrjedhëse, forcim të sigurisë juridike dhe mundësim të një klime pozitive për investimet. Në samitin e Vienës, krerët e Ballkanit Perëndimor ran dakord për t'i dhënë fund përpara mesit të vitit 2016 negociatave aktuale në CEFTA mbi marrëveshjen për lehtësimin e tregtisë dhe për të nxitur më tej zhvillimin e zinxhirit rajonal të vlerave. Ata theksuan gjithashtu nevojën dhe njohjen e rëndësisë së përfshirjes së partnerëve social në procesin e reformës ekonomike. Në këtë kuadër, në mbështetjen teknike të Komisionit Evropian, vendet e Ballkanit Perëndimor ran dakord të përgatisnin çdo vit programet kombëtare të reformave ekonomike, duke përfshirë si programin makroekonomik dhe fiskal dhe programin e reformave strukturore dhe konkurrencës. Gjatë samitit të Vienës, qeveritë e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor prezantuan një agjendë konektiviteti ambicioze me 50 projekte në kërkim të bashkëfinancimit, por numri projekteve të maturuara në listën e atyre prioritare strategjike u reduktua në 10, 4 projekte energjetike dhe 6 projekte infrastrukturore. Në Vienë, Shqipërisë u aprovua për bashkëfinancim vetëm një projekt, linja e interkonjeksionit 400 kV Elbasan-Manastir. Ky përbën projektin energjetik më të rëndësishëm dhe kosto e parashikuar ishte 129 milion euro. Investimi në territorin shqiptar i linjës së transmetimit kushtonte 70 milion euro. Ky investim i përbashkët ishte pjesë e nismës të Komisionit Evropian për të ndërtuar një korridor energjetik transmetimi lindje perëndim midis Bullgarisë, Maqedonisë, Shqipërisë, Malit të Zi dhe Italisë, që nga ajo periudhe deri më sot
kaluan vite me radhë dhe shpejtësia me të cilën po ecte kjo nismë linte për të dëshiruar. Ndërkaq, planet për krijimin e Open Balkans u deklaruan për herë të parë në takimin e mbajtur në 10 tetor 2019 në Novi Sad të Serbisë, ku fillimisht nisma u quajt Mini Schengen. Më pas u zhvilluan dy takime të tjera të liderëve të tre vendeve, Shqipëri, Serbi dhe Maqedoni e Veriut, më 11 nëntor 2019 në Ohër dhe 12 dhjetor 2019 në Tiranë. Ndërkohë, më 21 dhjetor 2021 në Tiranë, Rama, Vučić dhe Zaev nënshkruan marrëveshjen trepalshe për lehtësimin e tregtisë, kafshëve të gjalla dhe njohjes së ndërsjellë të dokumentacionit, të lëshuar nga organizma zyrtare të akreditimit dhe kalimi tranzit të mallrave midis tre shteteve, që ishte nënshkruar më parë në Shkup. Në këtë takim u theksua se Ballkani Hapur shërben për të injektuar dinamizëm në bashkëpunimin rajonal. Në 8 qershor 2022 në Ohër, ndërkohë në 8 qershor 2022 në Ohër, u zhvillua samit i radhës për këtë nismë. Në këtë takim, Vučić, Rama dhe Zaev nënshkruan marrëveshjen për liberalizimin e qarkullimit të mallrave, unifikimin e tregut të punës dhe bashkëpunimit kundër katastrofave. Pjesë e kësaj nisme ishin vetëm tre vendet e mësipërme, pasi Kosova, Mali i Zi dhe Bosnjë-Hercegovina hezituan t'i bashkohen. Kosova nuk ka marrë pjesë në takimet për këtë iniciativë, edhe pse marrëveshja e Washingtonit parashikonte se Beogradi dhe Prishtina do t'i bashkoheshin Mini Schengenit. Kurse Bosnjë-Hercegovina dhe Mali i Zi, pavarësisht ftesave, janë deklaruar se do të mbeten spektatore. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti kishte deklaruar më herët se nisma Ballkani i Hapur më shumë i ngjan një Ballkani të hapur për ndikimet nga lindja, sesa një nisme për treg të përbashkët rajonal. Ndërkaq, në një korrik 2023, kryeministri Rama deklaroi mbylljen e Ballkanit të Hapur, pasi sipas tij kjo nismë lindi për të çuar përpara procesin e Berlinit dhe ky mision ishte kryer. Për fundimin e Ballkanit të Hapur Rama e kishte paralajmëruar shumë 23 qershor, kur në një konferencë për media deklaroi ngrirje të marrëdhënieve me Serbinë për shkak të arrestimit të tre policëve të Kosovës. Edhe sikur 3 orë të zgjaste, jo më 3 ditë apo 3 javë, do të rezultonte fatale edhe për gjithë çka është bërë në këto vite, përpjekje, nisma, ndërveprime në Ballkanin Perëndimor, nën ombrellën e procesit historik të Berlinit. Pas ndarjes nga Ballkani i Hapur, më 16 tetor 2023 u zhvillua në Tiranë samiti i procesit të Berlinit, i 10-ti në serinë e samiteve të tilla dhe i pari në rajonin e Ballkanit Perëndimor, në një vend jo anëtar të Bashkimit Evropian. Katër objektivat e procesit të Berlinit, të deklaruara që në fillim të tij, mbeten të pandryshuara: zgjidhja e problemeve të brendshme të hapura dypalëshe mes vendeve të Ballkanit Perëndimor, pajtimi mes shoqërive në rajon, përmirësimi i bashkëpunimit ekonomik rajonal dhe krijimi një baze për rritjen e qëndrueshme të rajonit. Por një nga sfidat kryesore në këtë proces konsiderohet mungesa e vullnetit politik, e cila e pengon ndjeshëm potencialin për progres. Gjatë samitit krerët e Bashkimit Evropian e vun theksin te plani i rritjes që ka Bashkimi Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe te qëllimi kryesor i Unionit, që është integrimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor në tregun e përbashkët evropian, duke theksuar se për të përfituar duhen reforma. Për të ecur përpara kërkohen reforma të thella, edhe për të përmirësuar klimën e bizneset. Kështu që plani i rritjes është vërtet një stimul shumë i madh, është një stimul për të hapur dyert nga aspekti ekonomik, por edhe për të kërkuar edhe hapja në mëtejshme të kufive brënda për brënda vëndeve të Balkanit Perëndimor dhe për që këto vënde të kryen reformat e dura dhe me këto arritje vinë edhe financimet për investime. Në BE, zgjerimi është e do të mbetet gjithmonë një proces bazuar në merit dhe në fakt duhet të nisë e duhet të bëjmë gjyrat e levizim duke qënë se është e nevojshme në përmjet bërjes reformave nga ana juaj që janë të nevojshme dhe gjithashtu edhe nga ana jon për të nisur debatin serios për të ardhmen e BE-s. Së fundi më 22 janar 2024, me iniciativë të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, udhëheqësit e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor u takuan në Shkup për të diskutuar reformat e nevojshme që duhet të ndërmarrin për të përfituar nga plani rritjes të BE-s. Për këtë qëllim, Brukseli paraqiti një plan të ri për Ballkanin.